pavarësisht skepticizmit, ne arritëm një kënkor rekord të hapnim provizorisht sheshin, është funksional parkingu, provizorisht tash po hapet sheshi dhe me një risi, me një Christmas village, për të parë që do të bëhet një traditë në fakt, edhe jo thjesht me gatime, me pije, me aktivitete të përditshme, të përnatshme, pra do jetë një risi për gjithë të fund vit dhe fillim vitin e 2023-shit. Është një atmosferë festive, edhe unë besoj se për të gjithë nuk ka më bukur dhe nuk ka më mirë se një lokazë për të shijuar të fund vitin. Atëherë, përsa i përket bizneseve që operojnë tash për ditën e sotme, me këtu dhe promovojnë produkte të ndryshme, ju po thonin që do të vijojnë edhe gjatë ditëve në vijim, pra do të jetë një atmosferë ndryshe në sheshin e Xhirxhisit, ka mundësi që jo vetëm vendasit, por edhe turistët të shohin diçka të re dhe ndryshe, sa do të zgjasi kjo atmosferë, le të themi. Së bashku me bizneset, këtë vit Bashkia Gjirokastër në bashkëpunim edhe me Fondin Shqiptar Zhvillimit, e ka mundësuar duke dhënë një hapësirë të lirë, pra pa kosto, gjithë bizneseve, dhe përgjithsisht janë bizneset të tetë meshatorje, apo bizneset që funksionojnë në regionin e Gjirokastrës, që ushtrojnë aktivitetin e tyre në bashkinë dhe në regionin e Gjirokastrës, së bashku edhe me një kalendar aktivitete, së bashku me Vizit Gjirokastër, së bashku me Tit Gjirokastër, thash me suportin e Fondit Shqiptar Zhvillimit, për të risi, për të Christmas Village, i cili thash do vazhdoj, pra gjithë ditve këtë fund vit, dhe edhe i vitin e ri. Provizorisht u hapë sheshi edhe u vonuam pak dhe u kërkoj falje. Po kemi patur arsye dhe një nga arsyet është sepse ky shesh emrin e Xhirxhis Topullit e ka marrë para 100 vjetësh. Dhe ne e hapëm me një Christmas Village, do festojmë sot dhe nuk jemi vetëm, jemi me vogëlush, me kalamajt të tjerë, po jemi edhe me disa çuna aty. Unë dua vetëm një nga çunat. Ky djali sot ka ditë lindje, është futbolist i ekipit luftarit, na kënaqën sot, fituan dhe një duar drokitje për ekipin luftarit. I themi edhe 100 vjeç luftarit apo jo? E këndojmë gjithë së bashku? Faleminderit, çuna të ekipit të luftarit, faleminderit dhe u duam kategori të parë si vjet. Faleminderit edhe për dhuratën, keni si dhuratën për fëmijët e shtëpisë Vatra e Ngrohtë. Shumë faleminderit, për arsye etike do t'i çoni vetë dhuratët e fëmijët. Vjet, nën, tet, tat, gjasht, pes, katër, tre, dy, and this is Rita. Everybody's in a hurry, in a flurry, shopping through the dark and in the snow. Kids are crying, dogs are barking, cats are
up a folks who barely know. Share its madness, not its magic. The flashes. Shko, unë them sot më mirë t'ja lëm mikrofonit. Kushe t'a marrë mikrofonin, Dani? Era Rusi! Era! Mirëmbrëma të gjithëve.